Zoti Kresniqi, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën të komunikojmë së bashku në këtë intervistë. Përshëndetje edhe juve, faleminderit edhe për mundësinë. Zoti Kresniqi, në Kosovë tashmë prej javës situata është përkeqësuar, ka shifra të larta të infektuarve, vetëm gjatë 24 orëve të fundit, sikurse e tham, janë 239 persona, një tjetër rekord, ndërkaq mbi 50% të testuarve thuajse dalin pozitiv. A i keni situatën në kontrol me këto shifrat të infektuarve? Me të vërtetë, si që potencuat edhe jo, këto janë shifra jashtë zakonisht shqetësuese dhe shumë brengose për neve, veçanërisht në aspektin klinik, pasi këto shifra në rritje të vazhdueshme të numrit të rasteve të reja të infektuara, po e vënë në presion shërbimin spitalor klinik universitar për zgjerimin e kapaciteteve në shtretër, si edhe për angazhimin e personelit shëndetësor. Mund të themi se ende kemi situatën në kontrol përsa i përket të ofrimit të shtretërve dhe ofrimit të shërbimeve shëndetësore për të gjithë ata të cilët të zhvillojnë smundjen deri në atë shkallë të rëndësa që ka nevojë për trajtim spitalor. Në këto momente ku ne po flasim, kemi mbi 600 pacientë të shtrirë në klinikat e qendrës klinike universitare këtu në Prishtinë, në qendrën universitare dhe në 7 spitalet rajonale. Dhe janë të përballueshme deri më tani? Tani për tani janë të përballueshme këto shifra, megjithatë lejoni të përmend faktin që ne vetëm para dy javëve, jo më larg, kishim gjysmën e këtyre të spitalizuarve, pra kishim rreth 300 pacientë spitalizuar gjithsej, ndërkohë që mbrana këtyre dy javëve kjo shifër pra është dyfishuar sa i përket nevojës për trajtim spitalor. Dhe ne kemi qenë të shtënguar që të paraqesim një qasje të re përsa i përket zgjerimit e kapaciteteve të shtretërve, duke angazhuar dhe duke krijuar kapacitete me shtretër në për spitalet rajonale, pra spitalet lokale, në mënyrë që qendra klinike universitare të bëjë ballë presionit të fluksit të pacientëve që vinë për të ushtrirë. Dhe nëse para dy javëve kishim mbi 50% ose 60% të ushtrirëve në hapësirat e qendrës universitare, tani nga këta 600 të spitalizuar, kemi mbi 330 në përspitalet rajonale dhe 270 në qendrën universitare. Pra një situatë shqetësuese, doktor, ashtu sikurse edhe ju po e përshkruani, gjë që ka detyruar dhe qeverinë që të ndërmarrë të tjera propozime, janë të rekomanduara nga ju dhe çfarë synojnë ato? A mund të uli numrin e të infektuarve në Kosovë? Po, këto shifra janë me të vërtetë shqetësuese dhe tashmë po thuaj se ka më shumë se dy javë që ne kemi po thuaj se mbi 200 raste të reja për çdo ditë dhe kjo rrit numrin e rasteve aktive në nivel vendi dhe kjo si rrjedhoi do të shtojë presionin edhe më tutje për trajtim spitalor. Duke parë gjithnjë këto shifra në rritje, qeveria e Kosovës sigurisht në rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe të ekspertëve të tjerë për shërbime dhe shërbime spitalor klinik universitar u detyrua që tash përsëri edhe më tutje masat për zbatimin për parandalimin e infekcionit, gjithsesi për të ulur kurben e rasteve të reja të infektuara dhe të shohim jemi në pritje që këto masa duhet të japin patjetër rezultate. Nëse nuk japin rezultate këto masa, atëherë sigurisht se duhet të jemi të detyruar të shkojmë edhe me tutje me shtrëngimin e masave. Që do të thotë kufizime një kthim pas, kufizime në orare të lëvizjeve të tjera. Unë tani për tani nuk mund të pohoj ose të mohoj një gjithë të tilë, sepse do të varet nga situata epidemiologike dhe ekspertit epidemiolog për dhe rekomandimet të tila, mirë po shifrat në rritje në vazhdimësi nuk po lënë hapsirë për të lëvizur për para në kuptimin pozitiv. Doktor, edhe ditë shka e fundit, kjo është një valë agresive dhe këtë për e dëshmon nga numri i të infektuarve. Me gjitha të si parashikohet mëtej gushti apo edhe vjeshta pasi përveç koronavirusit është edhe gripi sezonal? Po, keni shumë të drejtë. Tani për tani, që them të drejten, edhe ne profesionistë shëndetësor e kemi shumë të vështirë të parashikojmë e curinë e mëtejme të këti viruse, është duke u sjellë në mënyrë të çuditshme me faktin se po arrin pothuaj se të mbijetoj si virus infekcion pothuaj se gjatë tërë sezonës dhe kjo na vë në presion jashtëzakonisht të madh. Kur kësaj i shtojmë edhe faktin që në vjeshtë mund të kemi edhe virusin e influencës, a, atëherë kjo vështirëson edhe më shumë punën në veçantitë në institucione shëndetësore të cilat do të vijnë para një përballje shumë të madhe përsa i përket shtimit të shtretërve dhe nevojës për trajtim spitalor të pacientëve.
kemi shumë sfida, sidomos sa i përket organizimit të stafit gjithësisht personelit shëndetësor, me qenë se tani krahas infeksionit në popullatën e përgjithshme, kemi një numër të konsiderueshëm edhe të personelit shëndetësor të infektuar dhe jemi duke angazhuar në tërsi kapacitetet dhe resurset humane që i kemi, duke angazhuar dhe duke pranuar edhe staf shëndetësor të ri, siç bëri para dhe ditësh Ministria e Shëndetësisë, ku punoi 100 mjek të ri dhe rreth 100 infermier, laborant dhe profesionistë të tjerë për të zbutur sa do pak ngarkesën tek punëtorët shëndetësor. Zoti Krasniqi, që u falenderoj shumë për intervistën, për mundësi që na dhat të komunikojmë së bashku. Faleminderit juve, punë të mbarë. Gjithashtu dhe për ju.